se shqiptarët, se ishte e dashurume. Pra, gjeografia dhe historia mund t'i përkasin erdhi droni. Dhe problemi është sidomos kur je fqinj, se ne jemi afër. Po. Si do e zgjidhim, ky është problemi. Dhe këtu pastaj bëhet ajo ngarkesa që nuk gjen artikulim, nuk gjen fjalë. Ajo ngarkesa që është e madhe shumë. Po na jena të prekun prej historisë, një muza mendoj që duhet për me kuptu fëmijët pse për shembull te na janë kështu e jashtë janë ashtu, se historia e ka peshën e vet. Në gjithçka çka të ka ndodhur të bën me kon ai person që je sot ose në jetesë, në gjithçka ndikon ajo. Edhe për me kuptu fëmija ai që po rritet, duhet mendoj që duhet me ja tregu të vërtetën se çka ka ndodhur me popullin që ai me pas një arsyetim në trunin e vet pse rrjedh gjithçka në këtë mënyrë. Është e domosdoshme, po në të njëjtën kohë, duke qenë se bota është në lëvizje, njeriu tenton të gjejë zonat e mbrojtura. Edhe s'don që ta marrin në shpirt ngarkesën, sepse në një farë mënyrë edhe transmeton, pra është shumë kontradiktore. Por, krijimi i këtyre situatave... Moza! Wow, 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 am... Më kaloi një mornicë nga qafa deri ke bishti i kurrizit. Wow, të shikoj çik çfarë ylli. Po jo, se nuk jam rregullu, vetëm kostumin kam vesh. Po e veshe që tani ti, apo nga që të pëlqen kaq shumë? Do ta hekuros pastaj, thash. Po e shi. Rexhepet, më do. Po e shijoj i thash, po. Çka është rexhepet? Rexhepeti është kjo, po jo me ajo se nuk është se kam kaq shumë gjoks, kam gjoks të lehtë, vogël. Që mendoj që të rri më bukur ashtu. Do e provojmë, do e provojmë. Edhe buza e tuqe. Po, do e provojmë. Gjitha do e provojmë. E gëzofsh. Po. Edhe se, tash u ngatërru tema. A e lejmë temën e ngatërrume e mbyllim këtu? Zemër? E lojna. E. Ua, çfarë ulurime, moj, sikur kalova një kështu. Elektroshok. Pu, pu, ça fuqie. Kemi të ujnë aty, Jenit? Po, se tani sa e mora, se ajo ishte full. Hello. Hello. Nice, nice. Po, jam me ty diçka. Prap, po. A e kini që si se kur të vidan se? Tha se prap. Jo, më i qarti. Ne kam marrë Malborës. Jo, jo, po të vesë, a ki kështu ngjyrë vjollcë në bëllë? Vjollcë. Po shkoj pak edhe do vi prap. Malborës që erdhën shumë. Tetë. Edhe kanë një me gurë jeshile pas, ndoshta ka me gurë lejla. Unë nuk kam, kam vetëm të zezë, të bardhë dhe kaf. E don për sonte? Me gurë lejla? Po, me qenë e mbyllt kjo vjollce. Po, si e ke ti, a, nuk e kishe të kuqe ato, po e ke lejla? Po, në deshta me vesh, pa hajtë se kur të na mshelin dhomë, shkojna i kqyrëm rrobat. Pina një kafe, e kafet e vogla. Oh, fuck. Ku e lëjnë këtë zakonisht e varen dikun këtë? Të rinave. Pse bre po më lotojnë sytë, s'po kuptoj. Nështë SPF ke vendos një gjë. A? Ke vendos SPF? Po. Ka hy pak në sy. Do të ketë hy pak në sy edhe të lotojnë. Falë. Po kjo kafja si t'ja bëjmë kësaj që do bëj zhul gjithë. Jo, më pëlqen. Fillo ec pak rehat, apo s'ecën dot rehat. I ka majat kështu ajo, prandaj. Jo, jo, tani jo, po po mendoja për darkë. Po, njësoj është, po... O Ivanis, a e ki be naj cowboy hat në ngjyrë vjollce mbyll? O, kam vetëm një cowboy hat. Të i shofësh Kafe. pak, i kam te dhoma grimit, i ke kështu pal pal, se kam disa, mos pëlqen ndonjëra. E, a ki vjollce mbyllt? Jo, kam rozë. Jo? E do një lloj si veshja, a? Po t'jeti që kam zezë. Po zezë, po kam, po... Po e kam zezë këshu. Po ti shko shikoj një. Shifi një. Hajt, të i shyri. E di ku i ke? Te grimi? Te grimi, ngjitë me më zotë parfum. Punë të mbarë. Ka hedh ushqimin e kafshëve, sonte ka gallat. Dhe hall të madh. E paç veten qafë. Kaq po ju them. Se i Po jo- në morë. Ça do veshësh jo, sot? Jo për mu, goca, jo për mu. Po nuk e ka iden ça ka bo, ça i ka bo vetes. O Ilir, ça do veshësh sot? Ë? Ë? Çfarë do veshësh sot? Do vesh një kështu rrip, Kostumin e martesës. do jem me një fustanel dhe jataganin kaq. Komplimente. Mos më ardhë në shenjë. Si ta, si ta, si do vishësh. Kjo Berina s'është mirë kjo. Ka dy javë që ka kalu. Kjo është ma e mira, është nuri i shpisë. S'është mirë, s'është mirë. Ka me vajdur atë, mos mendo se... Kam janë nisë për ashtë Ah, okej. Mos shërgo se me prapet. Ishti të ta. Shive. Falë, më falë, më falë. Papuç. Po shko kontrolloj edhe gjithë të duash. A do je? O, s'ka gjë. A të erdhi veshja? Akoma, e di që është Lejla? Ti e do për në dark. Për në prime. Ato i ke shumë të bukura, edhe Atë roza ato të që mia ndron shumë nuk janë, bukur me janë shumë për- bjondet. për Edhe sikur ta ditë. kesh Lejla, roza është shumë okej, çfarë? E. Daily. Edhe Nuk kafja është e bukur. Nightly. Ça do veshësh ti? Me Unë do Lejla. vesh. Kam një fustan të gjatë me korse, edhe që i bjen shpatlat kështu, që duhet. Okej. Si janë ato fustanet e tua, do me thënë. Se Barbie. Kisha provuar... E, jo Barbie, më shumë e, Barbie tem cowboy. Unë i kam tre opsione, po nuk di. Edhe mua tre më sollën, po besoj do t'i marr një për të hënën. Uj, po munda. Ndaj gin tonic, tanqueray tonic, lutem. Po? Gresa, do me, me të përgja me pi... Po, faleminderit. E ke? Uj, uj me gaz, uj pa Pa gaz. gaz, Unë e po. dua me një qika stravec. Uj me kerozin. Po, po, po. Atëherë më duket se ty ta kam parë me ngjyrë, Lila. Ciga, low, low, Roz, low, dhe ti. low, low, low. S'kam kapele Lejla. Lejla ja ke parë borës. Mos e kam Albora, moj. Po. Se që e kam parë, e kam parë, se i thash një nga qikat ja kam parë. Bora ka një Lejla. Op, qike, qike. Luje nga një qike, o, luje belin, qike nga një qike. O, Agan, a vë qik muzik. Po, po lartë fare s'ka? Ku lart fare, jo. Po e kisha marrë me vete, unë, na. Ua, Ciga, low, low, Po është low, imja low, personale, në low, kuptimin që në low, rastin nuk të low, fas kifo, low. mund ta pish. Aj, maj ta kesh apo se do? Maj ta kesh apo se do? Rofsh. O, Agan, a vë qik muzik. Qa muzikë, fermerët po punojnë? Por jo ne. Ne i kemi kry muhabetet zemra. Po. Unë e kam kry. E kam kor, kor gjithë barë. Qa të pastru Jonida? Kor, kor gjithë barë. Po ha, mo Indri. Po të shna thua, mor djalë. Mirë me krejt. Të u kap me boren. Pse? Se që i thoshte diçka ndërkohë që unë këthidhja. Edhe unë e dëgjova, po thash se po kështu, po ngacmohesh. Unë thash se po... Qa ndodhi? Se gjithë qa lini që të vjen bora, thot, Ngrije zëri se s'dëgjoj gjë. gjithë qa lini, sepse më thot, uh, uz, a din se kena, kena ato problemet tona në shtëpi, a din? Një problem cingare, kë, kë, kë. Po. A tha, u zgjidh në tha dy probleme. A i tha mon, au, i tha mon kështu, qa u zgjidh me na thuj. Edhe mbate kështu, e nuk u përgjigj, ma thuj me qa u zgjidh. Kështu. E i tha mon, mas ban kështu i tha mon, më thuj. Aty u fy. U fy që i bana imitimin e plasi sherri më, sherri. I bretimi tim. Po qa imitimit me i bana, mas ban kështu i tha mon, më thuj. Po. Ma ne më tha s'pëlqejnë imitimet, tha. Ma ne i ku djolë, a kupton? Po kush ishin problemet që u zgjidhën? Nuk më tha, nuk e di. I herë tha jo, nuk e di, nuk kot, e tha shkot, sa e holla si provokim, mandej tha, se s'merret vesh, ajo thot diçka, mandej thot diçka. Nuk ka faj se ka presionin që s'ka bërë asgjë gjithë javën edhe. Bo, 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 bo. Do rri kot aty sot. Ka di unë i shkreti. Ja pra ta thash. Po rrinë me qenin as rrinë kot. Ajo as nuk u dënua dot me Sonin. Kështu që... O, o, Sara je shumë e keqe dhe unë nuk e di pse bi pre. Është vërtet, nuk u dënua dot, s'ka asnjë gjë. Nëse unë po i hi kaq fell, thjesht vjen Ja, keq po që të ndihmoj krijohen këto pa lidhje, domethënë. Unë po Edhe të ja thash ndihmoj tra që të- thash për mua ti thjesht s'ke nevojë me kërku dritë Se tek kam tek fustanin këto kështu, sot e gjana thash tjera, marrë se që gjyrë. mendosh se ke vetë, Mhm. ke tanët eksperiencë, tanët jetë. Po. Faleminderit Ermela. Po, halle, halle, kjo dynja. Po bro. Thrifty shop. Ndërkohë jena tu bë pure. Kjo është gjaja më e bukur. Ah, Edhe mua. ja doli Ma, shefi ja, me po e bo. bë puren, se ishte ngel hat, ajo, idea. Edhe unë marrej tash për pure, qysh se jam i vogël, Unë historikisht. s'e kam shumë qef, po do ta ha. Ah, shumë bukur. Mirë. Ty s'pëlqet e nesa? E ha, po je shumë të trash. Okej. Po e baj me shumë qumsht. Me ça qumshti po e bëni? Në qumshtin e Morrikës. E kuptoj. Pa pasta sot. Tidi! Shumë bukur, po ju la me marrë rreze diellit. Se unë jam me kortizon e s'mundem. Kortizoli ku e gjete? Tubin. Ë? Tubin, e kërkova se kam nevojë për këto. Për çfarë? Për këto që kam unë. Çfarë ke, mo? Sfogut, dermatite, atopika, Aha. po. Dukem keq. Opa dhe Kuba po vrapon. Apo thjesht po spostoj da pika një Di se në po dy. shkoj e vrapoj edhe unë. Unë vrapova sot në mëngjes, jemi në rregull. Vrapo me shapka, okej? Edhe me ato shapka. Ja, me këta jam A se i Kuba pri... si vrapon ti vallaj? Kam hall që i prishi. Kuba Atë do thoja dhe unë vrapon shumë lehtë, si pend, si pupël. Edhe ditë vrapoj. Vrapoj shumë. Nuk të kam parë duke vrapuar, po nga mënyra.